Gjykata ndërkombëtare për krimet e luftës në Hagë konfirmoi arrestimin e Fatmir Limajt në Krajnska Gora nga autoritetet slovene. Njoftimi i zyrës së prokurorëve në këtë gjykatë përgënjeshtroi njoftimet e djeshme të mediave kosovare, sipas të cilave Limaj ishte dorëzuar vullnetarisht. Limaj madje deklaroi në linjë telefonike për televizionin Koa Vision të Kosovës se do të dorëzohej vullnetarisht dhe se ishte krenar për gjithçka kishte bërë në të kaluarën për popullin e tij. Gjatë telefonatës Limaj i bëri thirrje kosovarëve të ruanin qetësinë. Kemi gatshëm për të shkuar vullnetarisht në Hagë. Them vullnetarisht për arsye se jam shumë i sigurt dhe jam shumë krenar për gjithë kalurën time dhe veprimet e mia që kam ndërmarr deri më sot. Dhe nëse më pyetni juaj çka do të ndryshoja, unë them që edhe 1 milion herë ta kishe jetuar jetën që kam jetuar deri më tani, asnjë sekondë, asnjë milimetër nuk do ta ndryshoja. Do ta veproja të njëjtën gjë, sepse jam i bindur që atë çka kam bërë, kam bërë në shërbim të vendit tim, popullit tim. Dhe jam sjell në kuadër të gjitha normave edhe kombëtare edhe ndërkombëtare. Ndoshta krimi më i madh që kam bërë është sepse por zyrtar të Hagës thanë se arrestimi është kryer në befasi. Dhe Lima nuk ka rast të dorëzohet vetë pasi një veprim i tillë bëhet duke njoftuar tek përfaqësuesit e tribunalit në Prishtinë apo në Hagë. Ndërsa Lima i arrestua në Sloveni dhe është paraqitur para gjykatës së qarkut në Kranj. Deputeti Limaj dhe njëkohësisht një nga udhëheqësit e Partisë Demokratike të Kosovës akuzohet nga gjykata ndërkombëtare e Hagës për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte që dyshohet të jenë kryer në Lapushnik gjatë 1998-s. Në akuzë thuhet gjithashtu se Limaj si një ish komandant i UÇK-s ishte përgjegjës për operacionet e Lapushnikut. Pas arrestimit, zëdhënësia e kësaj gjykate njoftoi se po organizohet transferimi i të akuzuarit në burgun e Hagës.